shans. U bë e njohur nga publiku suedez me rolin Roxana në një nga filmat më të ndjekur pak vite më parë, por Fortesa Hoti ka ecur me hapa të sigurt në karrierën e saj në kinematografi. Ajo është një aktore e re e suksesshme në Suedi dhe e përtej i saj në Europë. Ndërsa rrëfen për Alpse, momentet e para që u përfshi në këtë fushë dhe deri më sot, ku spikat në disa role, në seriale në Suedi, por edhe në Kosovë. Fortesa Hoti veçon dy role të spikatura në karrierën e saj, Roxanën suedeze dhe Teutën shqiptare në filmin Në tokë të huaj. Shkallët e suksesit në kinematografi i kanë gjitur fal vullnetit dhe pasionit, por edhe dashurisë që ka për këtë profesion. Sot, Fortesa Hoti ka në projektet e saj shfaqjen e saj, edhe në një tjetër fushë, të dashur për të, ato të teatrit. Atëherë përshëndet e Fortesa, faleminderit që pranuat jepit një intervistë për televizionin Alpse. Tashmë jeni aktore e afirmuar. Si kujtoni fillesat tuaja në kinematografi? Faleminderit që më keni ftuar për këtë intervistë. Eksperienca ime e parë për aktrim ka qenë kur unë kam 16 vjeçare. Unë kam duke studiuar në shkollën e mesme. Një shoqe më ka thënë, "A mundesh me ardhmë mundje në audicion?" E nuk e di ku është ky vend. Edhe tha, ti e din të në vendet të Göteborgit, lut na, hajde me mu. Tha, shani, do të vi me ty, edhe i kemi bërë këta audicion, por rolin ma kanë dhënë mua. U kanë një rol pak i vogël, por u kanë knasi se kë filmu Qabela është për rinit Suedis që luen në futbol në Gutja Cup, po nuk është vetëm të Suedis, po edhe kërit internacionale, edhe u kanë projekt shumë i madhë. Po, ka kalu dy vite dërisa e ku marë guximin për me lypë për shkollat të aktrimit, edhe vendosa thash nëse me kanë thanë se munda me lujtë atë shmirë, thash se do të provoj për shkollë të aktrimit, hina në internet, lypa shkollë, ama bashkë në atë momentin duke lypër për shkollë, ku ka në një audicion të tjetër për një serial të sojdis. Edhe qova lutjen, edhe jemi ka ma shumë se 2000 konkurenca, edhe fitova edhe një atë rolat ato. Cilat janë rolet që ju i keni luajtur dhe i keni më për zemër? Janë dy role në fakt, që i kam për zemër ma shumë të. Oshtë njëna si në të audicion që pata që lutjen që thiret Roxana. Edhe Roxanën e këmë ndishtë shumë, se edhe kemi punu në atë projektën 2 vite, edhe ju në kanë ma shumë se 180 epizoda, e me këtë rol këmë ju mësu shumë. Po e kam edhe një tjetër rol ku e këmë pasë Amnin Tuta, edhe kena lujtë edhe në Suedi edhe në Kosovë në një film kosovare suedeze që thirit Në tokë të huaj. Me këtë rolë kemi kalu shumë mirë edhe më ka pëlqy. Ky është i vetmi film shqiptar që ke marrë pjesë apo ka dhe të tjere? Do më thënë, përse përket serialeve, përse përket shumë aktivizimeve tjera? Jo, kë film është Në tokë të huaj, që si të tash, po kom marrë pjesë edhe në serialen Kafënia Jonë edhe kom marrë pjesë në shumë reklame. Maj madhja ka në reklame për IPCO. A të regu një eksperiencë që ty kujtohet, nga të gjithdo loj një eksperiencë që ty të ka ngellë në mëndje, qofte bukur apo hidhe? Qëta është për momentin që përmaja për këtë pytje, më doke se eksperienca me në kafënia jo nuk kanë shumë interesant. Në mes me familje këna pasë disa herë, dhe kërën ka ardhë kja mundësi, e më e menë se herën e parë kërë këna taku këta aktorët u kanë shumë emocionale për mu. A keni një projekt të ardhme? Par dje, në fakt që e kina kryu një gjerim si polic, është një projekt shumë serios, edhe do ditë me parë jëmë këmë lujtë si basketboliste, në një film tjetër që kam u kanë në një Göteborg Film Festival, Festival i Göteborgot. E për ndryshë me të armen, jëm hinë kuadrat teatrit, më shumë në fund se të filmit, edhe
Sot jam në një shkollë të aktrimit, edhe kena me lujtë shumë në role të aktrimit. Keni marrë disa çmime për rolet që keni luajtur. A mund t'i ndani me teleshikuesit tal pse? Unë për çmime nuk kom fituar deri më tani, po ju më kanë nominuar me 2 herë si aktoria më e mirë e vitit. Edhe këtë nominim u kanë shumë e rëndësishme dhe shumë e fortë se 5 aktorët që ju më kanë nominuar me mua jam shumë të forta dhe shumë të njofshme. Cilin bashkëpunim ose me cilin aktor apo regjisor në veçanti do të vlerësoje më shumë, domethënë që ty vërtet ka ndihmuar në rolet e tua ose në eksperiencën tënde si aktore? Në serialin Avenia 2, ato ku kom luajtë Roxana, është kemi pasur çdo javë çdo blok, që më thanë një tjetër regjisor. A më kanë një regjisor që e thiret Richard Holm, që u kanë shumë i fort, edhe që më kanë i mund shumë. Në një mesaj përsa i përket televizionit të parë dhe të vetëm, Shqip folës këtu në Suedi. Unë e kisha thanë përshëndetje për shikueset dhe është knasi se po e gjironi këtë rrugë time dhe të motrës time se kisha pas qef me vazhdu. Inshallah është këtë gjerim vetëm fillim për bashkëpunim edhe me pa rrugën time si aktore, edhe kisha pas dëshirë me përshëndet. Inshallah kaloni mirë. Shumë faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit gjithashtu.